Atëherë gjefatrim bas njore? Po, bas njore. Një mërëm. Një mërëm. Një durë, se të lutëm. Natën e mirë. Natën e mirë. Djali ku është? E vura në qumë. Ti do të është darë? Jo, jo, nuk më hëtë. Më më shtilë diqka me letë, se do të amarë me vete. Prapë do t'ikësh? Po. Do shikoj materialet dhe do bëjmë një takim për punë të nesërme. Edhe sot, gjithë ditë, nuk reshti për asë një qastë vargu i gjatë i njerësme. Ska parë Tirana. Ska parë Shqipëria, një varg kaq të gjatë njerëzish pambari. Kolona e njerëzve nuk ka të sosur. Dhimbja u rëndon sigur i ftohtë në zemër përmbahen të fortë. Kanë ardhur sot për t'i dhënë lamtumirën e fundit shokut e nderë me gjithë vend, nga Saranda e Tropojë, nga Kuksi e Gjërë. Në rëndë e të savjetë faktë. Jo, kur nuk vdes djali, ai është mal... Të gjithë nuk u besat. Jo, ma jo, s'është e vërtet ton nënat dhe ane. Dy të morë bali të këtjeli, njëri mal, tjetëri përmbi mal, e në veri. Vdekja në e rëmbeu, por ajo nuk mund në shkëput atë nga mëndjet dhe zemra ton. E në verhoxha, aron e do të roj në shekull. Shqipër i pse rime ndua, pse s'të shosisht të këpër, thank you.
Zeusit. Jeni ju, pa jeni ne. Ju na keni zgjedhur, e duhet të bëjmë detyrën tonë, deri në një, deri në vdekje. Prandaj, ky unitet duhet që rikoset. Unë dëshiroj shumë të rime juve, merri shumë mirë kjo erdhës. Edhe unë të dëshëroj këtonë, kjo në gëzime tuaja t'jem pranë jush, por, e shikoni, unë gëzojmë nga lartë, kur shofë, kjo shtohet populli shqiptarë. Me zëmër jam atje, me të gjithë kalamanit që linden, që rriten, në për shkolla, në për kopshte, gëzojëm shumë ku partia ka krijuar të gjitha ato, dhe më shumë do të krijohen në t'arshmen. Pra, ju më ruat edhe unë ju ruaj nga zëmër. Gjithë juve, sukses në punë, të jeni të lumtur, të jeni të gëzuar. I dini Zot atë dheut në udhëheqjen e partisë. Partia do t'jetë kurdoherë me ju, në mbështetje tuaj, sepse ju jeni mbështetja e madhe e atë dheut e kombit tonë. Të rojë partia. Ti jo e mërë më këngë në televizor? Po, kishte shumë emocion. E ti jo e mërëm dhe thosha sikur në përmjet këngëve të popullit, të gjesh mënyrën për të dhënë përjetësin e figurës të shokut e në verë, sepse janë me mira këngë që populli i ka kënduar Udhëheqësit. Më duket shumë interesant, shumë bukur. Gjefatri. Nuk kam zëmër. Jo, nuk kam zëmër. Mire e thari Zavibja, rojtëm ne që ta shinim këtë ditë. Qëtëso, Gjefatri, hajta pimi cilere. Jo, do të ndes nga kjo. 35 vjetë e filmova. Si lis me deg, qëfar borishta, koka ati lartë. Kur e filmova në dorës, sa isha unë atërë. Quniri, u tërbëllova dhe nuk dinja nga tja filonja. A i më pa, edhe më të undi dorin që ati lartë, më tha zemër, duke si kur më tha, më se umpë. Ma po në tëri, të ndi, në rogja, ma po në rogë, në tajnë, e po për në e kërë, e kërë të mërë rini, ja në parë. Në të rritë në kejë, në të gjatë në në bërë në tajë, e po për të e të rëmë.
Materialet e rrethave janë gati. Fredi, përveç atyre që biseduam rëmë, gjiro edhe në gjithë tjetë që të duket më interes. Mos kime rëmë. Partia dhe populli ju betohen, shoku enversh, se të tillë do ta ruajnë e të tillë do ta kenë gjithnjë Shqipërinë. Kur do herë të fortë, kur do herë të kuqe, ashtu si e donit ju. Gjithnjë më përpara do ta çojmë ndërtimin e socializmit. Lartë më lartë do t'ja ngrem emrin Shqipërisë sonë të dashur. Lam të mirë, udhëheqësi dhe mësuesi ynë i dashur. Lam të mirë, miku dhe vllai ynë i shtretë. Lam të mirë, shoku i mbersh. Të rrojë partia. Më vjen shumë keq se kam takuar asnjë shokmen. Vërtet se ke takuar? Pse çuditësh ti jetmir? Ne kemi patur fat se kemi xhiruar. Lumsi jo. Dhe ti ishte emocionet si me dorë. Shoku e verë të bënte ta dinje vetë të lirë përpara ti. Sot, kjo gjylia e lotit Bila hu
gjithë vargi malet kërkojnë në verin. U gjithë vargë malet kërkojnë në verin. Pas bri shqip janë shtratë topit, u që zivë si zemra e kombit. Mive në trimat rrëth kryetrimit, nam du mirë linjërzimit. E në veri ronë, ronë e një gjëronë gjithë mone, se ronë partia, kramur dhaja jone. Gjagjim vend, gjagjim vend, dorën për mbi zimër, ma vendos nga datë. Ajo rikizot, do të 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 pjallë, mi dashurin të ndë. Si na mbetën nga Tirana, e uen verë hoxhen selin manana. E uen verë hoxhen selin manana. Sa shumë shekujt ishin pritun, na ma djel kur s'keshin dritën. Si kristal na e laj partinë, shtjel të ku që nga shqirdinë. E në veri ronë, ronë e një gjëronë gjithë vonë, se ronë partia, pramur tarja jonë. Qëmi? I ke gati? Ty po të prisje. Kjo ditë e madhe, kur lindi shpresa e shpëtimi, dhe siguria e fitorjes popullit tonë është për të gjithë një festë e gëzuar. Një ditë që na kujton rrugën heroike të përshkuar dhe na nxit të mobilizon për betejë e fitorje të reja. Përrimi i Partisë Komunistëve Shqiptarë shënoj për popullin tonë kthesën vendimtare në historinë e tij shumë shekullore. Oh,
ti ka pronditu, sulmo amiqe dalëtare, as një pengesë nuk në ndarë. Kjo është një periudhë e lustrave fitimtare, undra miqve të shumtë, të brëndshëm e të jashtëm. Është periudha e luftrave për të mbrojtur të drejtën tonë, për të jetuar kurdoherë të lirë e të pavarur, për të mbrojtur rrugën e socializmit të vërtetë e të komunizmit. E kam të qartë mendimin tënd. E gjithë kjo do të jetë si një dialog. Po, flet të shokojmë verë i përgjigjet popullit. Ashtu si në këngë me dizerit para dhe zërëve tjerë, kështu? Zërët e tjerë, unë i mendoj si një iso e madhe, nuk e di e më kupton. Po, po të kuptoj. Vetëm se do të keshë të vështirë për të zgjedhur. E di. Sepse ka raste kur për një ngjarje me të njëjtin tekst shkënduan në disa krajina. Ashtu? Po ja për shembull kënga për fjalimin e shokut të verë në Paris e shkënduar nga një grup në jug, në muzikë, nga një lautari këllmendit. Stop! Kjo provë ishte shumë e mirë, nuk kam nevojë. Tani do incizojmë. Mirë? Apo u lodhët? Shku vendon, more birë? Ku lodhët njeriu kur këndon për Enver Hoxhën? Këti plakut që foli tani, shoku Enver i ka dhënë tapin me dorën e tij. Vërtetë? Po atëherë ai duhet të jetë në këto fotografi të atyre ditëve. Atëherë gati grupi? Gati? Kani e ke gati? Po, po. Fillo. Këtu duhet jetë. Mundet. Ka qenë i rria të re. Ja, bujer. Këtu janë këngët me regjistrimet e para. Këngët e luftës, të rindërtimit, të aksione vitrinis, të ndërtimi socialist, kurse këtu janë këngët e festivalet e gjithë. Ty janë dhe zemra tona, ty të bafita një mi. Këto lule që i vadite, rëjnë kujtimin ma të shtrejnë. Për shtepin gjino kastelite, kjetë për puni s'pari të tje. E mbarot albumin? Jo, akoma. Janë shumë me mira fotografi. A shumë vështirë për të zgjedhur. Si puna ime me këngët. Edhe unë kam shumë vështirë të zgjedh. Diskutoj me njerëz të ndryshëm. Dëgjoj kujtimet e tyre këngët. Mirë po vinë më mblidhen shumë gjëra, njëra më e bukur se tjetra. Pata ku shokun Veri ishte në mbledhjen e 81 partive në Moskë. Nuk e di. Ishte shumë e bukur. Na tregoi njëri që ka qenë vet aty. Pasi mbajti fjalimin gjithë paraditën, shokun Veri erdhi në ambasadë ul në koltuk. Dhe si të mos kishtë ndodhur, gjitha gje e madhe nisi të këndoj. Vashë zë që tu ndo danë, vashë zë bandile je. Që nga shumë e bukur, ta manë për filmin që përbëm. Sigur të kesh një episod të tilë në film. Mëni, marrë dhe tura të aritmetikës. Po tani që farë ke? Vëzëm të le gjithë. Ja do të vi, mamë. Ku i ke, pa të shumë? Jekë.
formoni nga një fjali me fjale të rëndafil, lule, zëmbak. Me fjale të rëndafil, pa ha? Një tufë në të rëndafila do t'ja dhuroj gjagjit e nve. Jo, gjani mamit. Tani do të shkuar kështu. Do të shkoj tek baresat e dëshmorve për t'i quar një tuf me të rëndafile, gjagjit të nëver. Qëpar ke joni? Jo, unë e të nuk e shkru. Mirë mos e shkruaj, po pse që? Pse beti, e di për se kjaj. Jo, mirë qëmë. Mos qaj tështë. Asnjë nuk e arru në gjagjit në nëver. Dhe të shkruesht të shishpirt? Një tuf me të rëndafile do t'i adhuroj gjagjit e në verë. Ka raste kur për një ngjarje me të njëjtin tekst i shkënduar në disa krajina. Joni. U babi. Prita puthi qikësi unë babi. Ka ardhur mami? Jo. Babi të kërkoj gjatë shfatrirë në telefon. Të tha përse? Do të vi me ju një gjirokastër për ditë lindin e gjagjit e nve. Mirë shpirti, babi. Halo, shfatri. Bujar jam. Më kështë kërkuar? Po. Do të më lajmërosh kur të nisen një gjirokastër. Pa tjetër. Dhe gjo, shfatri. Sot në gazetë ishte një reportaj që fliste për vizitën e shokut e nverë në metalurgjik. Atë kujtohet është zgjeruar shoku e nverë kur i ka dhuruar orën e ti punëtorit? Po, po. E di, më kujtohet, po. Nuk e kemi zgjeruar. Sa do të më duash? Me kanë shpëtuar shumë gjara. E, më bira. Ne nuk e arrinim do të shoku e nverë në gjitha ta që bëndë. Do fillojmë? Po. Gati, Egro? Gati. Po? Mirë. Në fillim do të kemi vetëm zërin. Pastaj do të futesh me ngadalë këngën. Në rregull? Ekrani, gati? Nga Janina vjen me zapi, te bashkullora te rapi, te lipidonin qetën dhe të digjin fshatin heroik të mashkullorës. Dhe këtu na mashkullora Poli qërqizi me gojë, mulazim, largot a borë, se të bëjt të kuq me bojë. Qërqiz topulli më thonë. Ta një këtës. Fute të këndëm. Ashtë, nga dalë. Mirë, mirë.
si mal me bo. Oh, mal me bo. Vim te kjo tri madesh mo. Otri madesh mo. Plot me mal, o vienen veri, o o comisaro ge, o Σα δε ποθήλιν ότε παρτίσω γε ότε παρτί. E di çka tha njëri shokëndër? Këtë surat nuk ishte piktor që ta vizë tënde. Se i ndronte fytyra çdo 5 minuta. Ta e këtë material? Hije, do ta montoj më vonë. Tani do montojmë nga ky material. Çfarë episodi është? Dekada. Thank you.
Nga dhia e paprekur marxiste-leniniste partison, e cila për mbrojtjen e marxizmë-leninizmit, për mbrojtjen e çështjes popullit dhe socializmit, nuk ka nguruar dhe nuk do të nguroj asnjëherë pa marrë parasysh çdo sakrificë të përballojë edhe të thyej me sukses të gjitha stuitë, qofshin këto nga më të fuqishmet edhe më të egra. Me këtë besim, me flamurin revolucionar të leninizmit fitimtar, me flamurin e shpalosur të partisë sonë eroike, ne komunistë shqiptarë, së bashku me gjithë popullin tonë patriotë luftarë, do të marshojmë me hapat sigurta drejt fitore shtreja për lavdin e marxizmit-leninizmit, për lavdin e komunizmit, për lavdin e atëleu tonë socialistë. Partia jonë do të luftojë, pa u epur, do të qëndrojë për herë, kra për kra, me partitë marxiste-leniniste dhe revolucionarët e vërtetët në betejat klasore, dhe së bashku do t'imposhtim armitë e do të fitojmë mbi ta, se ne të gjithë uhiqemi nga marxizmë-leninizmi, dhe internacionalizmi proletar. Jemi duke të gjurë këngën Enver Hoxha të një tjetër, një krim, plot mendim, plot emocione dhe gjithmoniri i rapsodit dhe në e lazë. Po ju, shoku zydi, që kujtime, që mbrejtë sarunin nga koha e gjatë si amator? Edhe ne këngën Enver Hoxha të një tjetër e kena kënu para shoku të Enver. Kena kënu dhe këngë tjera, dhe kënojshim me shumë emocion para shoku të Enver, me të thonë drejten. Një rasti tiju në ka ndodhe dhe mu, kur erdi shoku Enver takoj të gjithë amatorat. Dhe unë u gëzova shumë, kur e i më dha dorën. Në qast, fotoreporterë, për fatë keqë nuk më fotografi. Një kjo në ka ngellë mëra. Ju jeni regjizor? Po. Ju kam parë kërë kene ardhën në zinën tonë. A e mbaruat filmi? Jo, tonë. Në të mëllatë dhe mirë. Koni në të mirë. Juve me këto këngët tuaja, me lahutat tuaja, me ato qeftelite melodit tuaja, duhet të themi kupton se keni bënë çuditëra juve në festivale. Të them drejtën kupton mua më pëlqejnë edhe këngët Gjirokastrite se jam rritur me to. Po, edhe këngët e Malsisë tuaj, nuk kam të bëjnë kjeri, më pëlqejnë shumë, më pëlqejnë shumë. Pse kanë atë madhështinë, atë... si me thënë intonacionin edhe atë ihonën e këtyre pjeshkëve. Kur mbaroi koncerti, shoku Enver u ngjit në skenë, na përqafoi, na përgëzoi të gjithëve. Ju lumt goja na tha se na kënaqet me këngën tuaj të bukur. Tani kemi përgatitur një këngë të re për partinë dhe shokun Enver. Ti e liqë do më njezi, është asyri e nveri, që dele shikon, shikon shqipërinë, thonë rapër gjume në veri,
pos bie për gjuma dhe ti, se është i thele i gjara, me dalge valë të shumë ta i jemi ne të ta. Masat tona punojse luftojnë për dit me mendimin të enveri. Por këto dit, në prag të 16 tetorit, populli dhe partia i vequan dhe i shpallën javë të enverit për të kujtuar dhe për të nderuar si çdo vit për vjetorët e lindjes të shokut enver. Java enverit do tjetë javë pune sulmuse për të realizuar dhe të i kaluar detyrat në çdo drejtim. Ajo do tjetë periudhë ballafaqimi me mësimet e shokut enver për objektivat dhe zotimet që janë marrë. Periudhë e studimit të veprës së tij. Java enverit do tjetë burim mësimesh të mëdha për partinë, për komunistët dhe për kuadrot. Të gjitha ditët duhet të punojmë, duhet të mësojmë dhe të pregaditemi për mbrojtje si në ditën e enverit. Të gjitha javët duhet të punojmë e të jetojmë si në javën e enverit. Kush ishte Gjavedri? Një shoku im. Mu duk si Arbeni me skulptorët. Do shkonin dhe ata sot në Gjirokastër për të parë vendin ku do të vendoset monumenti i shokut Enver. Te shtëpije në verit të moj, në patën e ti vjetër moj, sa ti do kudove, gjdo më gjese në verin moj,
meja moj, shokë të kërani. Ka marrë mali për gjiruar, Gjefatri? Më ka marrë, si s'më ka marrë, mërbir. Kush është gjirimi ju t'i fundit? Para dy vjetës kam gjiruar që kune më verë në shpinë e ti për ditë lindjen. Ky mbetet një kujtimi shtrendë për mua. Po me që jemi në shtëpinë e shokut në më verë në ditë në lindjes, unë mendoj si takon Gjefatri u gjiruar sot, apo e jetë? Po. Të them të drejtën, mërbir. Unë prada kërkova të vinja me ju. Por më vinte zortja, o thosha. Më vjen keq. Sot do gjerosh ti, Gjefatri. Faleminderit. Forcoi e në verin moj, në përpëmi. Pionierë dhe pionierë, gjithë rrethit Gjirokastrës dhe veçanërisht i qytetit, ju përshëndes me zjarr nga zemra gjithë juve, në emër të gjithë partisë, në emër dhe të gjithë shokëve, dhe në emërin tim personal. Jam shumë i gëzuar që ndodhem sot këtu në gjirin tuaj, se më qanë të zëmra për të ardhur, por punët më penguan. Por zëmrën, si që thosha, e kisha këtu të kju. Kam dashur shumë të vi më shpesh. Po ha, thoni juve, që u bërë, pse s'erdhem parë. Po që u bërë, e në plenë pjani, e jam se në mori mali.
Atë di qua pa beri, dini se jerdi e në veri, qenë në portat dritë në lagjet, theksën sheshet dhe so kache. Atë di qua pa beri, dini moj se jerdi e në veri, qenë në moj portat dritë në lagjet, theksën sheshet dhe so kache. Në të të mira shumë, në shdo hapë në rethe vunë, gazujtë me shtatë nure, bishdo gullë shoj lule. Në të të mira shumë, në shdo moj hapë në rethe vunë, gazujtë me shtatë nure, bishdo gullë shoj lule. Partia në monument do të ngrëj ty të gjallë, a ti do vi në anet e do të puti në balë. Partia në monument do të mojtë ty të gjallë, a ti mojtë do vi në anet.